Alright, ladies and gentlemen, u këtu jem, jemi në pjesën e tretë të emisionit dhe do flasim për benefitet e palestrës. Kemi këtu të ftuar sot Elsin, i cili është një frekuentues i madh i palestrës, pra shkon të paktën 3-4-5 herë në ditë, në javë, më falë, me sa di unë. Edhe frekuento palestrën dhe ka mësuar disa gjëra të cilat sot ai do i ndajmë ne. Përshëndetje Elsin, si je? Po flisnim për benefitet e palestrës. Palestra është një nga gjërat më të bukura që mund të bëjë njeriu për veten, një dhuratë që mund t'i bëjë veten. Nuk e di edhe Donaldi më duket se ka filluar palestrë tani kohë fundit, edhe që aty pikisht e filluar palestrë, i cili nala për momentin tani që të liroj karrigën, kështu që të vazhdojmë në intervistat tona. Dhe duke shkuar në palestër, gjëja më e thjeshtë që mund të bësh një mëngjes, zgjohesh dhe shkon atje, regjistrohesh për shëndetit, thua duhet të regjistrohesh në palestër, paguan lekët dhe fillon. Është gjë shumë e thjeshtë. Domthon për të vajtur, jo për ta bërë ditë për ditë, por ne të flasim për benefitet, jo thjesht për të shkuarin, se domthon shkon atje bën një selfie e ikën. Cilat janë disa nga benefitet? Dhe duke parë këtu programin tonë që kemi, gjë e parë është që rritet niveli i shëndetit. Sa e vërtet është kjo? Rritet vërtet niveli i shëndetit? 100% sa. Domthon që duket në palestër nuk e motivon. Jo themi kur vemi, jo kur nuk vemi. Jo, po marrëm nga kjo gjë, pastaj kur vemi palestër është improvizon shumë gjëra jetën e përditshme. Je shumë gati, je shumë mirë. Si për shembull cilat janë ato pjesët? Vetëm se pjesës normale fizike që ngrihet trupi njeriu, ngrihet mesi me sa di unë dhe fryhen muskujt. Ke për shembull asnjë dimë kronike, më nëse ke dimë kronike është mënyra më mirë për të vajtur palestrën edhe ato kalojnë. Po unë mendoj është edhe pjesa e shëndetit mendor është rregulluar shumë. Tek te shëndeti fizik një herë. Parë se vetëm mendoj. Te shëndeti fizik fillon trupi i jep trupit më shpejt, më mirë, tonifikon e bën rre zemra më thjesht, më shpejt. Për pjesës që tonifikon, e vet trupin në punë, sepse mund të kesh një lloj pune, mendoj unë për shembull që ti je i detyruar të rish 8 orë apo 6 orë. Zgjeroj mushkërit, po. Dhe bën mirë për mesin, për gjunjët. Bën mirë për çdo gjë e palestrës. Për kockat. Palestra plus crossfiti, do thoja. Crossfiti është një ul riskun e sëmundjeve të zemrës, të tensionit lart gjakut, të kolesterinës, kolesterolit që i thon, edhe të diabetit të tipit të dytë të paktën. Edhe gjithashtu ndihmon, kam dëgjuar, me metabolizmin, edhe me regjenerimin e muskujve, pra nëse ti ke ndonjë problem me muskujt, ajo ti bën më mirë dhe ose kur të dhëmin muskujt për shkakun të gjitha ato pjesët. Okej, hidhemi tek pjesa e dytë që është njohuria e gjërave që ka atje dhe ekspertiza. Që të gjitha ato gjërat që shikon për herë të parë, të paktën kur vetë atje do i njohësh dhe do i kuptosh si funksionojnë, pse funksionojnë. Nuk e di në sa lloje ndahen, qoftë i ndani me lloje ju në palestër. Ndahen shumë makineri të ndryshme, të cilat janë ndahen për gjoksin, për krahat, për të vetë. Ndahen sipas pjesës së trupit, domethënë, jo sipas makinerisë, domethënë sa që ngrihen, sa që janë gjithmonë atje makineri. Po, një makineri mund të bëjë dy funksione, për shembull mund të jetë ajo squat-i mund të përdoret edhe për tokën, mund të përdoret edhe për gjoksin. Varet se përdor ti. Ah, okay, po pak a shumë si një gjë. Do të thonë që bën grë dhe varet se si e lëviz për çdo pjesë tjetër të trupit. Okay. Super. Edhe ata kur e mëson, mbasi nesër pas nesër mund të kesh një karrierë vet në një palestër, sepse ke mësuar gjitha llojet atje, si funksionojnë, pse funksionojnë, domethënë çfarë bën që nga ajo pjesa piste vrapit deri te gjyrat e ndryshëm, deri te makineritë që mund të përdorësh për një apo më shumë gjëra të ndryshme. Të ndihmon në pjesën e komunitetit atje, sepse ke një grup njerëzish që gjithashtu janë të pasionuar pas palestrës. Dhe para qoftë social, ndihmon. Qoftë social. Është lehtë të jesh social në palestër? Jo, nuk flet shëri, të gjithë janë të fokusuar. Secili shkon punë vetë, nuk ka maksimumi që mund të pyesësh është a ka shumë për të punuar te ajo pajisje që mund të kesh radhën ti. Edhe kur i pyet ashtu të shikoj njerëz që shtremojnë. E kemi atë pjesën domethënë. Jo se e kam fjalën domethënë që të jesh në komunitet nuk domethënë që të flasësh me të gjithë, por atë mund të ndihesh shqiptar pavarësisht se mund mos flasësh me asnjë shqiptar për dallë, kupton. Nuk është se flet me 3 milionë që jemi ne që të ndihesh shqiptar, apo nuk flet me ku diun, varet nga lloji komunitetit, me shkrimtarë të tjerë që ndihesh shkrimtar për shkakun. Nuk e di si ndiheni ju kur vjen në palestër, qoftë ndiheni si çuna palestre për shkakun. Un personalisht para se të shkoja në palestër me Elsin, sepse ne dy shkojmë palestër çdo ditë pothuajse. Pothuajse. Dhe ndihmojmë njëri tjetrin më tepër. Para se të shkoja, unë vendosja thjesht kufjet dhe nuk më interesonte se çfarë bëhesh në palestër, çfarë muzikë dëgjoshe, kush ishte atje vërtet. Thjesht bëja punën time, punoja me veten time. Gjatë kohës që nuk është se gjoja muzikë për të motivuar apo këtë ende. Thjesht gjoja muzikë për të mos u tërbuar nga zhurmat e larta që ka palestra. Nga muzika tjetër që ka palestra. Nga muzika tjetër që ka palestra, pasisht e preferuara ime. Dhe gjatë kohës që bëja palestër kisha momentin e shplodhjes të muskujve ose pushimin 1 minutë apo 30 sekonda sa mund të bëja.
Dhe e merja kohë për të menduar një gjë që mund të ishte pozitive për të ardhmen time apo për jetën time. Mm-hmm. Në më shfrytëzoja në çdo lloj mënyre. Ndërsa tani fokusi është ndryshe sepse jemi dy, i japim çik kur ajo njëri tjetrit se detyrimisht palestra bën punën e vet, ka lodhjen e vet dhe duhet kur ajo duhet tani e dim që kur shkon një orë në palestrë lodhej. Nivelin e energjisë në total e ul palestra apo e ngre? E ngre. Si e ngre? Kur lodhej, ti vetë atje lodhej. Domethënë sikur thuash ha bukë edhe më ngriti oreksin, të ul oreksin sepse ngre bukë mbaroi oreksin apo. Po fakti që trupi njeriu trupi jon flas. Se nuk flas dot për femra, për ne meshkujt. Shkarkon shumë testosteron gjatë kohës që ne bëjmë palestër. Energjia rritet. Rritet adrenalina. Rritet më mbrapa apo rritet në fund të një orashit? Mbase në fund të një ore gjysmë si kemi vërë palestër e ndjejmë veten shumë më mirë se sa para se të vinim palestër. Ishim këputur, ishim duke pirë kafe dhe vetë këputesh atje dhe ndihesh më mirë. Kur vjen palestra e gati t'ia futesh përpara për dajte dhe prapje gati. Të paktën nga pjesa ime që kur fillova palestrën që thash më përpara, ishte më rriti nivelin edhe më zgjonte nga gjumi. Shkurt mohabeti më zgjonte nga gjumi. Unë jam personi që un po spiva dy kafe në mëngjes nuk zgjon dot, ndërsa kur bëja palestrën në mëngjes nuk pija dot më kafe. E pija atë kafe në duke se si ujë më tepër se sa si diçka e nevojshme për trupin tim. Thjesht e pija sepse e dija në brëndësit më kish nevoj trupi për kafein, vetëm kaq. Pra në palestër vetëm e pahir, edhe ikën me pahir. Kur ikën s'do t'ike se ke gjithatë energji, kur vetë s'do t'vesh se s'ke energji. Fix. Shumë interesante. Duhet t'jesh shumë i motivuar dhe duhet t'jesh shumë i fokusuar. Duhet t'kesh atë disiplinë të madhe që të shkosh në palestër. Të ndihmon me pjesën e dhimbjes së shpinës? Personalisht po. Personalisht. Dhe për ata njerëz që rrinë gjithë ditën në kompjuter, njërën tjetrën në ulës palestër, vetë drejtohesh aty atë ndihmon? Po, personalisht po, unë kam patur shumë të kërcënuar kurizin dhe qëndrimin dhe ecjen, i kam patur shumë të keqe, më kanë ndihmuar shumë. Mbase nuk e kam drejtuar ende kurizin, domethënë për të ecur si një trup wow, po të paktën e ndjej që nuk më dhëm shpina, nuk më dhëm mesi, nuk më dhëm min muskujt, nuk më dhëm min këmbët. Po, se kur bën ato peshat e mëdha njërën tjetër ngrë njërën tjetër, atë ndihmon me balancën dhe fleksibilitetin, apo thjesht të bën më shumë, da? Se kam parë sa njerëz që kanë muskujt shumë të mëdhenj, e nuk kruajnë dot atë kurrizin. Me kruajnë e për shtyllat e. Ajo nuk të ndihmon, ajo nuk është fleksibilitet, ajo pastaj sa më shumë muskuj të kesh, aq më fiks është ai problemi që nuk kruan dot spinën, pastaj duhet ta bësh si gomari mbas gardhit që do të shkosh të kruash, po. Bash njërin te stacioni autobusi dhe thje vdiq për të kruajtur. Fiks. Zdi deri kështu pastaj kapesh cepave ku ta kruajnë sigurisht. Unë personalisht nuk është se do ta doja kur në një trup si ai. Pra okay, si të thënë duash një trup pa parë në palestrë, jo, nuk të thënë duash për gjithë të benefitet e tjera, veç se trupit. Mund të shkosh për shëndetin mendor edhe për shëndetin. Për gjitha këto që po. Për të qenë më mirë. Po veç dhimbjes së shpinës, posturën, do të rrish drejt. Po, ta drejton. Vetëm duhet pak kohë, sa të marrin muskuj, do me thënë, që të shkojnë në nivelin e dur, pasi, po ta mendosh, për shembull, unë që jam 29 vjetë, për 28 vjet un kam ecur kështu apo për 20 vite apo po ta di un për shumë vite më radh kam ecur kështu dhe kur të sot ecën kështu na nuk ecë ashtu po thjesht nuk e ndjej shpinën më të mëdhenjë si do të ta mbaj e kuptoj me motivimin ndihmon po shumë domethënë atje ku ti mezi zgjohesh në mëngjes për shumë për shkollë tani vetëm palestrë dhe zgjohesh më shpejt në mëngjes për në shkollë apo ndihmon vetëm për motivimin e palestrës është një cikul i mbyllur domethënë apo është një cikul i madh i hapur, domethënë mendoj se është i hapur. Pra të ndihmon në 10 gjëra të ndryshme vetë vet palestrën, duke përbaj ose me të ndihmon në të gjitha gjërat të përqendron, nëse ke përqendrim ti ke motivim për gjithçka, domethënë. Më për shembull, po do të lexosh, po do të ikësh në një vend, po do të bësh diçka të re. Pra duke shkuar palestrë lexon më shumë. Ti je gati me veten tënde, po. Okej, okay, interesante kjo, po. Është se puna është mos të ndihmoj vetëm motivimin e palestrës, sekond palestra ndihmoj vetëm për palestrën tjetër, për ciklin e myllur. Për diçka tjetër, po. Se po është cikli i myllur, sikur të kesh shumë lek në, ku diun, në lojën Sims. Pavarësisht se ke shumë lek, çrëndsi ka, sepse nuk i nxjerr dot ato ti futesh në një vend tjetër, por nëse ke, ku diun, Bitcoin, të ndihmoj edhe për bler një bluzë nesër, atëherë është qark i hapur, jo i mbyllur. Po për të krijuar këto, domethënë në total për të krijuar këto zakonet pozitive të ndihmon, vetë se fakti që do ikësh në palestër, për shkak të nëse ti vajte në mëngjes 18 palestër, 8-9 whatever, të ndihmon gjatë gjithë ditës të krijosh gjëra të tjera pozitive, pra të lësh kafen apo cigaren apo të po, jesh njëri më i mirë apo më i shkatët, më i thjeshtë, më shumë të ndihmon për shkak se ti në mëngjes un
paktën që kam aplikuar mëngjesin. Të ndihmon se ti shkarkon energji negative që mund të kesh mbledhur nga dita e kaluar dhe gjatë gjumit, sepse fundit jemi njerëz dhe nuk është se shajmë vetëm ndra të bukura, shajmë të këqija. Shkarkon pothuajse gjithë energji negative dhe ke gati ditën para për të menduar pozitivisht dhe për të ecur para, domethënë për të bërë gjëra të bukura. Nuk është se edhe mbas ditën nëse shkon siç shkoi tash, domethënë po i bie që unë akumuloj të gjithë streset gjatë ditës dhe pastaj shkoj shkarkoj në palestër para se të shkoj në shtëpi. Me që se the për gjumin, të ndihmon të flosh më mirë? Po. Okej, okay, të ndihmon të flosh më mirë, pra vetë nga që e lodhur apo sepse krijon jo fakti që e lodh, edhe fakti që e lodhur ndikon, sepse do të lodhet njeriu që të shplodhet. Lodhja fizike, pavarësisht që ti mund të marrësh energji mbas palestrës shumë, pra lodhja fizike është, sepse kot të rish, po ndaj 16 orë do të vijë gjumi. Po të ndihmon sepse të krijon një oral, një rutinë, një orar stabil. Për shembull, në 7 orash dhe ti e di që kur vete ora 10 për shembull ti do flesh gjumë sepse s'ka arsye tjetër, do shkosh nesër në palestër dhe kaq. U lodhe dhe i kanë atje. Me pjesën e, më thoj, të shmanga për shembull, gjithmonë flas personalisht, un kam qenë fan si lojrave gaming te andaj që unë mund të më gjej deri në orën 3 të natës, 4 të mëngjesit duke luajtur PUBG. Ndërkohë që sot nuk është se më intereson të luaj PUBG, më heq domethënë nga gjërat negative sepse deri diku është një gjë negative ta acaron, bën më nerva. Dhe shoh që është ora 11, ok, po nesër do ikim palestër dhe më mirë të le tashi të kem energji për palestër sesa të arrit të harxoj kohën time duke luajtur PUBG. Edhe nesër mos bëj asgjë tjetër me jetën time. Po, nëse të kam motiv, ndihmuar me motivimin që ti do shkosh ditë për ditë, çrëncë ka në orën 10 palestër, atëherë thonë deri në 2 duhet të kem fjetur që të në 10 të zgjem palestër. Pikërisht. Me stresin edhe ankthin të ndihmon? Po, sepse kam provuar vetë. Si ndihmon? Shumë se çliron shumë energji pozitive si çta ai edhe nuk e kam mendim të stresuar, nuk e marr. Negative apo pozitive? Energjia në palestër e shkarkon negative. Mhm. Do të thonë momentin që ti je i turbulluar me veten tënde, momentin që ti fokusohesh duke ngritur pesha apo duke rënë aty thjesht boksit, ti po shkarkon energjinë tënde negative atje. Nuk është se po jep pozitivitet aty, ti po ngren nga inati, je me nerva atë moment, ti po e ta supozojmë që ke kapur një shtangi ku çdo ditë tjetës tënde po ngrihet 30 kg, nga inati po i ngre 50. Ama atje sa po shkarkove gjithë energjinë tënde. Nga inati për jetën, jo për shtangën në këtë rast. Po, nga inati për atë që ty të ka ndodhur. Edhe nxjerr atje të gjithë atë inatin, domethënë thua, ok, sot kam më shumë inat, tek ta nxjerr në shtëpi duke bërtitur ku diun vërdall apo grua skalamajve njërën tjetër apo një punojësi apo një profesori apo ku diun një nxënësi në shkollë, atëherë vet i kap ato të gjitha dhe i bien qafë vetes duke ngritur. Po, duke i bërë nder vetes. Nuk i sa quaj ti biesh vetes në qafë, më quaj ti bësh vetes nder në këtë rast. Tek të biesh tjerëve në qafë, jo vetes. Sepse po i bën nder edhe tjerëve që nuk po i bien qafë kot, edhe vetes po i jep fuqi më tepër. Pasi se nuk duket. Të shkuarit në palestër. Po. Të ndihmon të kesh të bësh ose të kesh një dietë më të mirë, të hash më mirë, po. Edhe të pish më shumë, edhe më mirë. Po. Pra në momentin vetëm palestër thua ti, ok, un tani do lë kafen, cigaren, kolën, lë ushqimin e fasudeve në radhë parë. Po sepse i lë që mos sabotosh veten apo nga që thjesht të vjen kur veten në palestër. Thjesht nuk ti do trupi. Unë thash personalisht nuk është se më donte trupi kafe në mëngjes, domethënë fare. E pija si ujë. Edhe ushqimin e ndryshon radhë parë, pastaj ha vetëm gjëra, ha vetëm fruta, ha vetëm perime, ha vetëm. Që të ndihmosh veten, që thjesht në po pra ha gjëra të mira që të marrësh protein që të kesh fuqi në palestër. Nëse ti vetëm ha sanduiçe dhe butolla që fast food, normale s'ke fuqi pastaj kur do të në palestër. Nuk do të as pesh asgjë. Kështu që është si një cikël i mbyllur në atë rast, domethënë njëra ndihmon tjetrën, tjetra ndihmon njërën. Po, kështu funksionon. Po për ujin, pim shumë ujë kur vetëm në palestër. Po. Pse? Lagën muskujt si vjet. Sepse ti hidratohesh, do të hidratohesh. Dehidratohesh atje, do të harxon djersit. Pjes nga që ne jemi, ku ne sa jemi 60-70% jemi ujë, domethënë, këta ne duke ndryshuar gjithmonë si ai ujë ndenjur në trup apo si ujë i ri, fringo vjen diçka e re, kupton, nuk e di sa kështu sa qëllim ka ajo, po gjithashtu thonë që duke shkuar në palestër kem shumë dhe më shumë energji seksuale, nuk e di sa e vërtet është kjo. E vërtet është edhe kjo, personalisht e kam provuar, është e vërtet. Palestër. Okay. Palestër dhe energji seksuale. Është e vërtet? Mëse e vërtet. Mëse e vërtet. Do e ndihmon njeriu që të ndihet më i lëvizshëm, më kështu, më se më romantik, më me palestër të tonë shumë. Aha, pa seks, aha. Jo, mi në përqeshu se pashtë të qenë këtu po. Pa, ishte mikrofonit, të qeshu. Okej. Realisht fiton shumë konfidencë me vetën.
me veten fillim. Jemi fort, jemi gatshëm. A zhduk shumë komplekse ti e çfarë po thos. A humbet pesh apo gënjej? Është pesha gjithatë trupi, nga që të ndihmon palestra për ushqimin dhe ushqimi për motivimin dhe motivimi dhe ushqimin ndihmojnë për peshën të. Shiko. Humbja peshës apo marri peshën në disa raste. Marr pesh, un kam marr pesh, kam 52 kg dhe jam 60, po. Na ti s'ka humbur pesh. Jo, un kam marr pesh, domethënë varet se çfarë do ti të bësh me palestra. Qofë i palestra do të marrësh pesh, por qofë je 200 kg dhe ti jo pesh, jo kështu me zyet, normalë do të dobësohesh të bësh. Okay, nuk dhe nuk dhe është e thënë që ti të humbasësh gjithkohës apo të fitosh gjithkohës. Varet për çfarë qëllimi je. Nëse Elsi për shembull s'ka dëshirë as të marr as të lër pesh, thjesht ka dëshirë të shtoj masë muskulare, kaq. Është mund tonifikohet domethënë. Tonifikohet. Unë për shembull kam patur nevojë të marr pesh dhe si mund ta merrja, gjeta mënyrën si mund ta merrja. Dikush tjetër, për shembull ai Ulindi, ka patur nevojë të bie nga pesha. S'kisht lidhje me programin tim, për shembull, çdo gjë ka programin e vet. Edhe bëri po. Domethënë mund gjësh atë që do ti. Nëse do të bësh pjesën e sipër me më të mirë, bën disa ushtrime, nëse do tjetër bën disa të tjera. Nëse do të humbasësh ku diun bën vrap, nëse do të fitosh bën disa të tjera. Lëkurën ta bën më të mirë? Se keni parë. Si ta bën lëkurën më të mirë? Ta pastron. Kam dëgjuar që e bën lëkurën më të mirë palestra, duke shkuar në palestër duke bërë aktivitet fizik, edhe lëkura jote bëhet më e mirë. Ka më pak kuçra, më pak. A to po. A, shiko, ajo varet edhe stik me moshë. Se mund të themi që ja bën lëkurën të mirë një 16 vjeçari që është në moshë pubertetit, se dashur pa dashur atij do t'i rifë fytyra plot me kuçra. Si shpjegohet? Mas, shpjegohet. Sa pa thash, është në moshë të pubertetit. Ah. Po. Ka vetë kurbet. Besoj kupton se çfarë duat them. Po. Një tjetër, a ta bën mendjen më të fokusuar? Po. Se të fakti që ja ti e ngrata nuk e ke shumë ndjenjë në muzikë njërën tjetërën. Në fokusin për momentin edhe të ndihmoj dhe nesër të kesh një fokus në një vend tjetër ku lexon një libër kur diçka. Të ndihmon shumë në shëndetin mendor, të krijon disiplinë jo vetëm në jetën e përditshme, por të krijon disiplinë në mendjen tënde rreth parë, që ti mëson si të organizosh me vetë. A është e vërtetë që ti Elsi kur fillove palestrën fillove të lexosh dhe libra jashtëkollor? Po, shumë e vërtetë. Me romane me gjëra. Okej, po. Po, jam seriozisht. Jo, romane të lexoj, po lexoj libra të tjerë, kam ja dy libra. Libra që s'kan të bëjnë me shkollën, që lexon për çejf, domethënë, jo libra që po. Po, edhe ato janë kanë filluar në momentin që fillove palestrën. Jo. Jo, kam seriozisht, ndihmon domethënë, se fakti që kur je më i ri mbase kur je më i lëvizshëm, nuk rri dot në një të lexosh se një libër i madh do 10 orë ta lexosh 12 orë. Të rrish 12 orë ta lexosh atë është absurde për një njerëz që lëviz shumë, por nëse ulesh edhe e bën gjithatë energjinë palestrë, 2 orë, mbas e ke nevojë 2 orë vetëm të rrish, edhe kur rri mund të lexosh një libër për shkakun sepse ndjen energjinë. Po e ke motivimin më të lartë, po problemi është me librin. Para çaj librin nuk gjen dot, po. Jo, nuk gjen dot. Libra nuk ka gati 10 milion libra, 10 milion ca mund të prodhuar, nuk ka libra. Jo, fjalë çfarë thotë që mund të lexosh libra romane, po. Po thotë në fakt të ngrë dhe testosteronën, të edhe bënde... Testosteronin, të dy kushtë të ngrëm shumë. Jo. Nuk e këmbët. Në është një pjesë fikse, do me thënë, e palestrës. Po, kur ke këmbët, na që jepë, ke tërë energjin këtu edhe vetëm qonë, në squat, bënë ato shtrimet, kur ke këmbët është tjetër nivel. Ba, se mund tjetër vërtet, da, jo, po. Në është benefit tjetër që harruam dhe nuk e thamë, që ta je palestra? Pa, për tipat, ta themi që janë... social mund t'i bëjë deri diku social. E tham këtë po sepse ata që nuk dihen nuk kanë vetbesim që janë të marruar fare mund t'i bëjë ti jap vetbesim. Ti jap vetbesimin po. Çfarë bën tjetër palestra? Bën dihesh mirë edhe kur dihesh mirë dihesh më i bukur. Ata që rrin teknologji të rritën që janë këtu edhe ata i bën mirë se bën një aktivitet fizik nuk janë të marruar fare. Pastaj dori pa telefon. Domethënë për ti për si thon për ta përmbledhur, përfitimet e palestrës janë këto. Domethënë të heq nga teknologjia këto sepse 2 orë mund të fokusohesh në atë, të ngrem mesin, tonifikon trupin, të dobson apo të shëndosh varet që duash, të jep një lloj konfidence, të sjell ato endorfinat dhe energjinë tënde pozitive më të mirë dhe të bën të besosh më shumë te vetja. Domethënë nga këtu ku ishe, je këtu direkt. Valja palestri ka të gjitha gjërat pozitive, s'ka si negative, nuk mund gjetet asnjë negative. Ata fillojnë i palestrës në paktën një orë në ditë. 25000 lekë në muaj, janë negative. Harxhon lekë. S'është negative, ato lekë ti nuk harxhon më tjetër. Qefet paguar, dhe unë e quaj qef të vajtorin palestrë. Nuk e kanë nevojë fizike? Mund të jetë nevojë fizike, por është luks. Po dhe të ngrenë luks. Okej, palestra në ndryshim me ku dimë vrapin të liqeni, që është falas. Po, vrapin të liqeni të bësh pompa në shpi, apo gjerat minimale mund t'i bësh në shpi. E kuptova, okej, atëhere, Elsi, faleminderit që ishe me ne.
Ne do shkojmë për një publicitet të shkurtër dhe kthehemi për 3 minuta.